dy propozimet për ne janë të papranueshme. I pari komisionet teknike, është një temë e zauruar, është një temë e paralizueshme, komisionet teknike absolutisht si realizojmë dot në kushtet me Berishën, dhe për ne është një shitje e hapur e procesit zgjedhor. Përsa i takon komisioneve gjithë përfshirëse, ndonë se duke një termi bukur, është në planin konkret i paralizueshme, sepse këto komisione shkojnë me mbi 15 antarë, dhe dy përvoja që ka për këto lloj komisione është kanë dështuar, qoftë në zgjedhje lokale. Përveç kësaj prishet balanca e majtë e djathtë.